Ju përshëndes të gjithëve, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ me mua, Ernila Luze. Në zonat veriore dhe jug lindore ka nisur rreshet e dëborës, por si pas autoritetit rrugor shqiptar, të gjitha akset rrugore kombëtare janë të hapura dhe qarkullimi i mjeteve vijon normalisht. Ndërkohë, policia u bën apel drejtuesve të mjeteve që të tregojnë kujdes gjatë lëvizjes, të respektojnë sinjalistikën rrugore si dhe të pajisen me goma dimërore dhe zinxhir. Gjatë orëve të natës, territori i vendit është përfshirë nga rreshje shiu me intensitet mesatar, ndërsa në zonat veriore dhe juglindore ka nisur rreshtet e dëborës. Autoriteti rrugor shqiptar bën me dije se pavarësisht kushteve të vështira atmosferike, të gjitha akset rrugore kombëtare janë të hapura dhe qarkullimi i mjeteve vijon normalisht. Sipas autoritetit rrugor shqiptar, rreshtet dëbore janë regjistruar në disa akse rrugore në rajonin verior të vendit, konkretisht në akset Beramcuri-Valbon, Uraj Bujanit Qafmërin, Bujan Qafmërin, Sopot Kërnaj, Qafmejdan Tropoj, Fierz Beramcuri, Bulqis Peshkopi, Kukës Shishtavec, Kukës Krum, si dhe në Bok, Theth dhe Dedaj Razëm. Në rajonin qendror, rreshtet dëbore janë konstatuar në aksin Trau-Dajtit Qafprisk, Qafmoll, ndërsa në rajonin jugor, dëbora ka përfshirë akset Qafthan-Kapshtic, Qukës Qafploç, Maliq Kufi Gramshit, Korç Voskopoj, Bëbështic Dardh, Ersek Leskovik, si dhe zonën e Muzinës. Kontraktorët e mirëmbajtjes rrugore ndodhen në terren pa ndërprerje me mjete borpastruese, duke kryer pastrimin e akseve rrugore dhe shpërndarjen e kripës, me qëllim parandalimin e ngritjeve dhe garantimin e sigurisë në qarkullim. Ndërkohë, policia e shtetit njofton për të gjithë përdoruesit e rrugës se për shkak të rreshjeve të dëborës, qarkullimi është vështirësuar në disa segmente rrugore, kryesisht në zonat malore të qarqeve Shkodër, Kukës, Dibër, Korç dhe Sarand. Shërbimet e policisë rrugore dhe patrullat e përgjithshme janë të angazhuara në terren me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore dhe ndihmën ndaj drejtuesve të mjeteve në rast nevoje. Policia bën goditur gjithashtu se në aksin Qafthan për një periudhë prej 2 deri në 3 orësh nuk do të lejohet qarkullimi i kamioneve deri në përfundimin e pastrimit të rrugës nga mjetet borpastruese. Ndërkohë, drejtuesit e mjeteve duhet të tregojnë kujdes gjatë lëvizjes, të respektojnë sinjalistikën rrugore si dhe të pajisen me goma dimërore dhe zinxhir. Kompanitë e ndërtimit janë vendosur në shënjesër të administratës tatimore në kuadër të zbatimit të planit sektorial për uljen e informalitetit. Konkretisht janë 7 detyrime ligjore për të cilat do të kontrollohen dhe penalizohen nëse kapen në shkelje. Plani sektorial i ndërtimit i cili ka nisur të vendoset në zbatim nga administrata tatimore synon uljen e informalitetit dhe rritjen e transparencës në sektor, si dhe nxitjen e përmbushjes vullnetare të detyrimeve. Për të hartuar dhe implementuar planin u morën në shqyrtim 8784 tatim pagues aktiv në sektor, nga të cilët 51% e tatim paguesve kanë formën e organizimit shoqëri me përgjegjësi të kufizuar. 47% e tyre janë të vendosura në Tiranë, 14% në Durrës dhe pjesa tjetër është përndarë në qarqet e tjera. Në total, sektori punson 64.572 individ, prej të cilëve 25% përfshihen tek fasha e pagës 40 deri në 50.000 lekë dhe vetëm 7% kanë paga mbi 120.000 lekë. Në këtë kuadër, administrata tatimore fton dhe nxit të gjithë tatim paguesit e këtij sektori që të përmbushin me korrektësi dhe në kohë detyrimet e tyre ligjore, duke treguar konkretisht se cilat do të jenë pikat për të cilat do të kontrollohen dhe do të penalizohen nëse kapen në shkelje. Konkretisht, kompanive u kërkohet të përmbushin detyrimin për deklarimin e çdo punonjësi të punësuar në përputhje me legjislacionin tatimor dhe atë të sigurimeve shoqërore. Deklarimin real të pagave bazuar në profesionin e ushtruar, kualifikimin, përvojën dhe kushtet reale të tregut të punës. Lëshimin e faturave të fiskalizuara për çdo shitje ose transakcion të kryer përfshirë edhe parapagimet. Blerjen e çdo malli ose shërbimi vetëm me faturë të rregullt tatimore duke garantuar gjurmueshmërinë e transaksioneve. Deklarimin e saktë, të plotë dhe të përditësuar të dhënave në regjistrin e tatim paguesve. Deklarimin e saktë të kontratave të qiramarrjes së ambienteve ku ushtrohet aktiviteti ekonomik. Përdorimin vetëm të softwareve të certifikuar për fiskalizim sipas kërkesave të legjislacionit në fuqi. Administrata tatimore bën me dije se disponon dhe analizon një gamë të gjerë të dhënash të siguruara nga burime të ndryshme, përfshirë të dhëna të marra nga palë të treta publike dhe private,
të dhënat të përfituara nga sistemi elektronik i faturimit, vetdeklarimet e tatimpaguesve që ushtrojnë aktivitet në sektorin e ndërtimit ose në zinxhirin e tij të furnizimit, të cilat përdoren për të kryer analiza të thelluara të riskut, për të identifikuar mospërputhje, devijime nga treguesit të referencë dhe sjellje që mund të sinjalizojnë shmangje tatimore. Mos respektimi këtyre detyrimeve, si dhe çdo sjellje tjetër që synon shmangjen tatimore e konstatuar përmes analizave të riskut, e kategorizon tatimpaguesin si subjekt me risk. Në këto raste, administrata tatimore ndërmerr masa verifikuese dhe monitoruese në përputhje me kompetencat ligjore, të cilat mund të përfshin kontrolle, monitorime, hetime tatimore dhe masa administrative sipas parashikimeve ligjore. Qytetarët të cilët kanë në përnësi pasuri të paluajtshme do të kenë mundësinë të bëjnë rivlerësime me vlerën e tregut, duke paguar një normë tatimore prej 5%, duke filluar nga data 5 shkurt deri më 31 dhjetor të vitit 2026. Ligji hyn në fuqi më 22 janar, por Ministria e Financave ka një afat ligjor prej 15 ditësh për të miratuar udhëzimin përkatës se si do të funksionojë i gjithë procesi në detaje. Ligji që u jep të drejtën qytetarëve dhe bizneseve që të rivlerësojnë pasuritë e tyre të paluajtshme me një normë tatimore prej 5% hyn zyrtarisht në fuqi më 22 janar. Por kjo nuk do të thotë që procedura nis në të njëjtën datë. Kjo për shkak se Ministria e Financave ka një afat ligjor prej 15 ditësh për të miratuar udhëzimin përkatës se si do të funksionojë procesi në detaj. Çka do të thotë se drita jeshile përfundimisht do të hapet rreth datës 5 shkurt, një proces ky që parashikohet të zgjasë deri më 31 dhjetor 2026, ku të gjithë ata të cilët kanë në pronësi pasuri të paluajtshme do të kenë mundësi që të rrisin vlerën e saj duke e bërë të barabartë me vlerën e tregut. Ky proces pritet të ndikojë ndjeshëm në nxitjen e transaksioneve të pronave, të cilat deri më tani kanë qenë në pritje të lehtësimit fiskal për të mos paguar normën tatimore në fuqi prej 15%. Nga kjo iniciativë pritet të përfitojnë drejt për drejt 500.000 familje. Referuar ligjit, kërkesat për rivlerësim të dorëzuara pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, për të cilat janë kryer pagesat e tatimit, por nuk kanë përfunduar procedurat administrative nga ASHK-ja brenda datës 31 dhjetor 2026, konsiderohen objekt rivlerësimi sipas këtij ligji dhe procedurat administrative përfundojnë deri më 31 mars 2027. Por cilat janë procedurat kryesore që përcaktohen në ligj dhe që duhet të ndjekin qytetarët për rivlerësimin? Rivlerësimi mund të bëhet nga një ekspert i licencuar për vlerësimin e pasurisë së paluajtshme, nga institucionet përkatëse ose nga drejtoritë vendore të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës. Në rast se individi vendos që të kryejë rivlerësimin me vlerën e tregut, atëherë ai zgjedh një ekspert të licencuar. Aplikimi të tij për rivlerësimin e pasurisë së paluajtshme i bashklidhet edhe akti i vlerësimit të ekspertit. Në këtë rast, drejtoritë vendore të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës përllogarisin bazën e tatueshme, e cila llogaritet si diferencë ndërmjet vlerës së pasqyruar në aktin e vlerësimit të ekspertit dhe që nuk mund të jetë më e vogël se çmimet fiskale në fuqi në momentin e rivlerësimit dhe vlerës së regjistruar të pasurisë ose vlerës së rivlerësuar sipas ligjeve të mëparshme të rivlerësimit, për të cilën është paguar tatimi, si dhe tatimin që duhet të paguajë individi për ta regjistruar këtë rivlerësim. Në rast se individi vendos që rivlerësimi të kryhet me çmimet minimale fiskale në fuqi, atëherë ai aplikon pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës dhe ky fakt shprehet në formularin që i bashklidhet aplikimit të tij për rivlerësim. Në këtë rast, drejtoritë vendore të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës përllogarisin bazën e tatueshme, e cila llogaritet si diferenca ndërmjet vlerës së dalë nga rivlerësimi me çmimet fiskale në fuqi në momentin e rivlerësimit dhe vlerës së regjistruar të pasurisë apo vlerës së rivlerësuar për të cilën është paguar tatimi. Për rastet e kalimit të së drejtës së pronësisë mbi pasuritë e paluajtshme në zbatim të legjislacionit në fuqi për tatimin mbi të ardhurat të bërë pas rivlerësimit, tatimi llogaritet sipas normave në fuqi mbi fitimin e realizuar, si diferencë e vlerës në momentin e kalimit të së drejtës së pronësisë me vlerën e rivlerësuar për të cilën është paguar tatimi. Gjithashtu ligji u jep të drejtë edhe personave juridik të cilët kanë regjistruar në pasyret e tyre financiare pasuri të paluajtshme me vlerë më të vogël se ajo e tregut, që të bëjnë rivlerësimin me vlerën e tregut të këtyre pasurive brenda datës 31 dhjetor 2026. Biznesi shqiptar e sheh integrimin në Bashkimin Evropian si një mundësi zhvillimi, por mungesa e informacionit dhe konsultimit me institucionet mbetet një nga pengesat kryesore. Anketa e Këshillit të Investimeve tregon pritshmëri pozitive, por edhe sfida konkrete për sektorin privat. Biznesi në Shqipëri e sheh procesin e integrimit në Bashkimin Evropian si një mundësi zhvillimi, por përballet me mungesa të theksuara informacioni dhe pasiguri në zbatimin e reformave. Kështu rezulton nga anketa e fundit e Këshillit të Investimeve, fokusuar në perceptimin e bizneseve mbi integrimin evropian
Sipas të dhënave, bizneset raportojnë mungesë të dukshme informacioni mbi agjendën kombëtare të reformave dhe vetë procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Informacioni sigurohet kryesisht nga interneti dhe media tradicionale, ndërsa pritet më shumë transparencë, komunikimi drejt për drejt dhe udhëzime konkrete nga institucionet shtetërore dhe nga projektet e Bashkimit Evropian. Kjo mungesë informacioni ndikon drejt për drejt në aftësinë e bizneseve për të planifikuar zhvillimin dhe për të përfituar nga reformat. Megjithatë, pritshmëritë mbeten pozitive. Bizneset presin përfitime nga një proces reformash më i konsoliduar përmes konsultimit gjithëpërfshirës në hartimin e politikave, përfitimeve direkte për sektorin privat dhe përshpejtimin e zbatimit të reformave, që do të cilin më shumë efikasitet dhe siguri ligjore. Sektorët më optimist ndaj integrimit janë industria, tregtia, bujqësia dhe transporti. Në nivel kompanie, integrimi në Bashkimin Evropian pritet të sjellë përmirësim të standardeve dhe cilësisë, rritje të konkurrencës së ndershme dhe qasje më të lehtë në tregjet evropiane. Megjithatë, vetëm 3 nga 10 kompanit presin rritje të menjëhershme të mundësive për eksport, ndërsa rreth 1 në 2 biznese parashikojnë zgjerim të aktivitetit pas integrimit. Nga ana tjetër, sfidat mbeten të shumta. Bizneset evidentojnë miratimin e ligjeve pa konsultim, burokracinë dhe procedurat administrative, taksat dhe legjislacionin fiskal, si dhe standardet e prodhimit që kërkojnë përshtatje për tregjet europiane. Këto barriera lidhen ngushtë me mungesën e informacionit dhe me perceptimin e pasigurisë ndaj reformave. Anketa tregon se për biznesin shqiptar, integrimi në BE mbetet një proces me potencial të lartë, por që kërkon transparencë, komunikim dhe përfshirje më të madhe për t'u kthyer në zhvillim konkret ekonomik. Eksportuesit shqiptar shfaqen më optimistët ndaj antarësimit në Bashkimin Evropian, por rritja e eksporteve mbetet e pasigurt për shkak të mungesës së informacionit, burokracisë dhe zbatimit të reformave pa konsultim, sipas anketës së Këshillit të Investimeve. Biznesi shqiptar ka pritshmëri pozitive nga agjenda kombëtare e reformave dhe procesi antarësimit në Bashkimin Evropian, por niveli i informimit mbetet i ulët. Këto janë gjetjet kryesore të anketës së Këshillit të Investimeve, që analizon perceptimin e kompanive mbi reformat dhe integrimin evropian. Sipas anketës, vetëm 33% të kompanive të intervistuara deklarojnë se kanë informacion të mjaftueshëm, shumë ose disi, mbi agjendën kombëtare të reformave. Bizneset që janë të informuara shprehen se zbatimi i saj në 3 vitet e ardhshme pritet të sjellë konsultim më gjithëpërfshirës dhe përfitime direkte për sektorin privat. Megjithatë, adoptimi i ligjeve pa konsultim mbetet sfida kryesore perceptuar në zbatimin e reformave. Në lidhje me antarësimin e Bashkimin Evropian, rreth 7 në 10 kompani e vlerësojnë këtë proces pozitiv ose shumë pozitiv. Më optimistët janë eksportuesit, bizneset me xhiro mbi 10 milion euro, si dhe sektorët e ndërtimit, bujqësisë dhe industrisë përpunuese. Bizneset presin që antarësimi të sjellë përmirësim të standardeve dhe cilësisë, rritje të konkurrencës të ndershme dhe qasje më të lehtë në tregjet e Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, burokracia dhe procedurat administrative, taksat dhe legjislacioni fiskal, si dhe standardet e prodhimit, perceptohen si fushat ku përshtatja do të jetë më e vështirë. Sa i përket eksporteve, vetëm 3 në 10 biznese presin rritje të mundësive eksportuese nga antarësimi në Bashkimin Evropian, me industrinë, tregtinë dhe bujqësinë që shfaqen më optimiste. Ndërkohë, afro 50% e bizneseve deklarojnë se kanë nevojë për më shumë informacion mbi integrimin dhe ndikimin e tij në aktivitetin e tyre. Burimet kryesore të informimit mbeten interneti dhe media tradicionale, ndërsa pritet një rol më aktiv nga institucionet shtetërore dhe nga projektet e Bashkimit Evropian. Anketa tregon se për gjysmën e bizneseve, antarësimi në BE shihet si një mundësi reale për rritje dhe zgjerim të aktivitetit, veçanërisht në industrinë përpunuese, bujqësi, pylltari, peshkim, si dhe në sektorin e transportit dhe magazinimit. Inflacioni vjetor në Shqipëri i matur sipas metodës europiane shënoi një rritje mesatare prej 2.3% për gjatë vitit 2025, duke u pozicionuar në të njëjtin nivel me Gjermaninë. Gjithashtu, inflacioni në Shqipëri është më i ulët edhe krahasuar me vendet e rajonit. Inflacioni vjetor në Shqipëri i matur nga indeksi i harmonizuar i çmimeve të konsumit shënoi një vlerë mesatare prej 2.3% gjatë vitit 2025, duke u pozicionuar në të njëjtin nivel me Gjermaninë dhe Çekinë,
dhe nën mesataren e Bashkimit Evropian, e cila vlerësohet në 2.5%. Në muajin dhjetor të vitit që lan pas, ndërkohë inflacioni vjetor në Shqipëri arriti në 2.2%, ndërsa ndryshimi mujor ishte 0.6%, i nxitur kryesisht nga rritja e çmimeve të ushqimeve dhe pijeve jo alkolike, si dhe pijeve alkolike e duhanit. Krahasuar me vendet e tjera të rajonit dhe të Bashkimit Evropian, Shqipëria paraqet një normë inflacioni dukshëm më të ulët se Rumania me 6.8%, Estonia me 4.8%, Hungaria me 4.5%, Kroacia dhe Maqedonia e Veriut me 4.4%, si dhe Serbia e Malizi me 4.1%, ndërkohë inflacioni në Kosovë u regjistrua në 3.9%. Në nivel evropian, normat më të ulta të inflacionit u shënuan në Zvicër me 0.1%, Çipro me 0.8% dhe Francë me 0.9%. Ndërkohë sa i përket inflacionit të dhjetorit, rritja më e madhe e çmimeve prej 7.6% vlerësohet në grupin argëtim dhe kulturë, pasuar nga grupet mallra dhe shërbime të ndryshme me 2.6%, pija alkolike dhe duhan me 2.5% dhe mobilime pajisje shtëpie e mirëmbajtje me 2.3%. Çmimet u rritën po ashtu për shërbimin arsimor dhe hotele, kafene e restorante me 2.2% secili, ushqime dhe pije jo alkolike me 2.1%, qira me 1.4%, shëndeti me 1.1%, veshje dhe këpucë me 0.9% dhe komunikimi me 0.8%. Nga ana tjetër, çmimet e grupit transporti u ulën me 0.8%. Keshi mbetet i rëndësishëm në ekonominë shqiptare, por po përdoret ndryshe. Skan TV ka analizuar të dhënat e 5 viteve të fundit, ku rezulton se kartomonedat 1.000 dhe 2.000 lek përdoren më shpesh nga qytetarët, ndërsa prerja 5.000 lek përqendron vlerën më të madhe të paras fizike në qarkullim. Çdo ditë shqiptarët paguajnë me kesh për kafe, ushqim apo shërbime të vogla, por cila kartmonedh kalon më shpesh nga dora në dorë dhe cila mban peshën më të madhe të paras fizike në ekonomi. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se përgjigjja nuk është aq drejt për drejt sa duket dhe ndryshon në varësi të mënyrës se si matet përdorimi i paras kesh. Nëse flasim për numrin e kartmonedhave në qarkullim, pra për prerjet që përdoren më shpesh në pagesat e përditshme, rezulton se më të pranishmet janë kartmonedhat 1.000 dhe 2.000 lek. Ato janë prerjet që qarkullojnë më shpesh në transaksionet e zakonshme të qytetarëve, në blerje të vogla dhe pagesa rutinë. Por panorama ndryshon kur analiza bëhet në vlerë monetare. Sipas strukturës së keshit në qarkullim, kartmonedha që mban peshën më të madhe është ajo 5.000 lek, jo sepse përdoret më shpesh se prerjet e tjera, por sepse përfaqëson një vlerë më të lartë për njësi dhe përqendron një pjesë të konsiderueshme të paras fizike në ekonomi. Raportet e Bankës së Shqipërisë tregojnë se struktura e kartmonedhave ka ndryshuar gradualisht, por pa u përmbysur, pavarësisht goditjeve të forta si pandemia, rritja e inflacionit apo futja në qarkullim e kartmonedhës 10.000 lek. Edhe pas këtyre zhvillimeve, prerja 5.000 lek vijon të mbetet boshti kryesor i keshit në vlerë. Në të njëjtën kohë, numri total i kartmonedhave në qarkullim në Shqipëri ka mbetur relativisht i qëndrueshëm. Në 5 vitet e fundit, ai vlerësohet në rreth 150 deri në 160 milion cop, duke treguar se ndryshimet nuk po ndodhin në sasi, por në mënyrën e përdorimit të paras kesh. Një nga arsyet kryesore lidhet me zhvendosjen graduale të pagesave të vogla drejt mjeteve elektronike. Prerjet e vogla si 200, 500 dhe 1.000 lek përdoren sot më pak se më parë, ndërsa kartat bankare dhe transfertat po zëvendësojnë keshin në pagesat e shpeshta, që shpjegon pse numri i kartomonedhave në qarkullim mbetet i qëndrueshëm, ndërsa roli i tyre në ekonomi po riformosohet. Një tjetër tendencë e evidentuar nga raportet është se kartmonedhat po jetojnë më gjatë. Ato zëvendësohen dhe azgjësohen më rrallë në raport me stokun total, një tregues se keshi po qarkullon më ngadalë dhe po mbahet më gjatë jashtë sistemit bankar. Të dhënat tregojnë se paraja kesh në Shqipëri nuk po zhduket, por po ndryshon funksionin, nga një mjet i përditshëm pagese drejt një instrumenti ruajtje dhe sigurie financiare. Qytetarët që kanë një truall shtetëror në përdorim, për të cilin nuk kanë dokumentacion përkatës, do të kenë të drejtën e privatizimit. Qeveria ka miratuar procedurat e reja dhe afatet që ndiqen për këtë proces. Qeveria ka përcaktuar procedurat që duhet të ndiqen për kalimin e pronësisë së truallit shtetëror në përdorim dhe modelin e aktit të kalimit në pronësi. Pra e thënë ndryshe, përfitues janë ata qytetarë që kanë ndërtuar dhe kanë në përdorim një tokë që konsiderohet si tokë shtet.
Vendimi i botuar në fletoren zyrtare dhe tashmë në fuqi parashikon se procedurat administrative të kalimit të pronësisë do të kryen nga Agjencia Shtetërore e Kadastrës dhe kur ndërtesa është dëmtuar për sa kohë ajo është e pasqyruar në regjistrat kadastral. Sipas vendimit në fjalë, kërkesa për kalimin e pronësisë paraqitet online nëpërmjet portalit unik qeveritar Jollbenja dhe tarifa e shërbimit paguhet në momentin e aplikimit. Tarifa është e pakthyeshme në rast të refuzimi. Për kërkesat e paraqitura përpara hyrjes në fuqi të ligjit, për të cilat procedura nuk ka përfunduar, nuk aplikohet pagesa e tarifës. Vendimi parashikon edhe ulje 20% të vlerës për subjektet që kanë paraqitur kërkesë përpara datës 1/7/2012 dhe që kryejnë pagesën brenda 30 ditëve nga marrja në dieni për njoftimin. Ndërsa për trojet të ndërtesave të privatizuara, kërkesa shoqërohet me dokumentacionin që vërteton pronësinë mbi ndërtesën dhe pagesën e taksës së truallit nga data 7/6/2010 deri në datën e aplikimit. ASHK-ja verifikon pronësinë, posedimin faktik, statusin shtetëror të truallit dhe shlyerjen e detyrimeve. Brenda 60 ditëve nga depozitimi i kërkesës, kryen verifikimet arkivore, juridike dhe faktike, si dhe evidentohet sipërfaqja në terren. Lidhur me objektet e privatizuara si banesë që nuk kanë ndryshuar destinacion, kalimi i pronësisë kryhet pa pagesë. Për ndërtesat me funksion social ekonomik, pagesa bëhet sipas çmimit të hartës së vlerës së tokës. Detyrimi financiar llogaritet dhe njoftohet brenda 10 ditëve, ndërsa pagesa duhet të kryhet brenda 60 ditëve. Edhe në rastet e ndërtesave të ngritura në bazë të lejeve të ndërtimit pas datës 10/8/1991, kur mungon dokumentacioni i dhënies së tokës, kryhet e njëjta procedurë. Ndryshimet në sipërfaqe të ndërtesave minusës plus 5%, por jo më shumë se 50 m2, konsiderohen normë gabimi në matje. Pas shlyerjes së pagesës, Drejtoria Vendore e ASHK-s miraton ose refuzon kalimin e pronësisë brenda 20 ditëve dhe njofton subjektin brenda 5 ditëve. Vendimi regjistrohet në regjistrin kadastral pasi të ketë kaluar afati 30 ditor i ankimimit ose pas përfundimit të shqyrtimit të tij. Enti Rregullatori i Energjisë ka licencuar një kompani në prodhimin e energjisë nga ERA për një central 3 MW në Tragjas të Vlorës. Kjo kompani i shtohet e 2 ekzistueseve që janë të licencuara në prodhimin e energjisë elektrike nga ERA, duke quar në 3 numrin total të licencave. Për herë të parë pas shumë vitesh, Enti Rregullatori i Energjisë ka licencuar një kompani në prodhimin e energjisë nga ERA. Licenca i është dhënë shoqërisë Nikolica Ski Resort për një central 3 MW në Tragjas të Vlorës. Kapaciteti i instaluar i impjantit është i vogël, por ai merr rëndësi për faktin se licenca e fundit aktive e dhënë në këtë drejtim daton në vitin 2008. Sipas të dhënave nga Enti Rregullatori i Energjisë, kjo kompani i shtohet 2 ekzistueseve që janë të licencuara në prodhimin e energjisë nga ERA, duke e quar në 3 numrin total të licencave. Aktualisht energjia e ERA-s mbetet ende pa shfrytëzuar në vendin tonë, ndonse përpjekjet e investitorëve nuk kanë munguar. Më i fundit është ai për ndërtimin e një centrali me fuqi 603.9 MW në bashkinë e Tropojës, që synon të realizohet në një sipërfaqe prej 384.6 hektar, të shtrirë në fshatrat Viçidol, Berish, Luzh dhe Paç. ERA është konsideruar nga ekspertët si një burim i rëndësishëm i energjisë rinovueshme dhe një alternativë për diversifikimin e burimeve të prodhimit të energjisë. Kjo pasi aktualisht mbi 90% e energjisë në vend gjenerohet nga burimet ujore, duke patur varësi të lartë ndaj kushteve atmosferike. Ndërkaq nisur nga fakti se një numër i konsiderueshëm i burimeve të energjisë elektrike, jo vetëm eolike, por edhe fotovoltaike dhe hidrike, parashikohet që të ndërtohen dhe të lidhen me sistemin e transmetimit. Enti Rregullatori i Energjisë thekson nevojën për një zhvillim më dinamik dhe investime për të integruar këto burime në sistemin elektroenergjetik shqiptar në vitet në vijim. Organizatat e peshkimit do të jenë të detyruara të vendosin çmime kufi për shitjen e produkteve. Në rastet kur prodhimi mbetet stok, do të mund të përfitojnë mbështetje financiare. Produktet e peshkimit që dalin në treg do të kenë çmime kufi të paracaktuara. Në projekt ligjin për funksionimin e tregjeve të produkteve të peshkimit të hedhur për konsultim publik, përcaktohet mekanizmi i ruajtjes së produkteve që synon stabilizimin e tregut në rastet kur nuk sigurohet shitja në çmimet e përcaktuara. Përshkruhen kushtet për ruajtje, trajtimet e lejueshme, periudhat minimale dhe mënyra e rikthimit të produkteve në treg. Vendosen kriteret dhe procedurat për përcaktimin e çmimeve kufi, të cilat shërbejnë për aktivizimin e mekanizmit të ruajtjes. Konkretisht, sipas nenit 32 të draftit, para fillimit të çdo viti kalendarik, çdo organizatë prodhuese mund të paraqesë në mënyrë individuale një propozim për çmimin kufi që aktivizon mekanizmin e ruajtjes. Çmimi kufi nuk mund të tejkalojë 80% të çmimit mesatar të ponderuar
të regjistruar për produktin përkatës në zonën e veprimtarisë së organizatës përkatëse të prodhuesve gjatë 3 viteve të fundit që paraprin vitin për të cilin caktohet çmimi kufi. Në përcaktimin e çmimit kufi merren në konsiderat zhvillimet në prodhim dhe kërkesë, stabilizimi i çmimeve në treg, rregullimi i tregjeve, të ardhurat e prodhuesve dhe interesat e konsumatorëve. Ndërsa Neni 31 parashikon se organizatat e prodhuesve në sektorin e peshkimit dhe akvakulturës përfitojnë mbështetje financiare për ruajtjen e produkteve të përcaktuara të peshkimit, të cilat tregtohen brenda dhe jashtë territorit të Shqipërisë, nëse ato janë vendosur në treg nga organizatat e prodhuesve dhe për to nuk është siguruar blerës në çmimin kufi të përcaktuar. Kur produktet përmbushin standardet e përbashkëta të marketingut dhe janë të përshtatshme për konsum njerëzor, produktet janë trajtuar ose përpunuar dhe ruhen në tanke ose kafaze nëpërmjet metodave të ngrirjes, kripostjes, tharjes, marinimit ose kur është e përshtatshme nëpërmjet zjerjes dhe pasterizimit, pavarësisht nëse produktet janë filetuar, prerë në copa apo janë hequr kokat. Produktet e akvakulturës nuk mbahen në ruajtje në gjendje të gjallë, si dhe rikthehen në treg për konsum njerëzor pas përfundimit të periudhës së ruajtjes. Projekt ligji synon përcaktimin e rregullave të qarta për shitjen e produkteve të peshkimit dhe rritjen e transparencës. Drejtoria e përgjithshme e shërbimeve të transportit rrugor bën të ditur se automjetet e regjistruara gjatë këtij viti vijnë nga disa prej shteteve më të fuqishme prodhuese në botë. Peshën kryesore në treg e mban Republika e Koresë, e cila kryeson me 21.4%, e ndjekur më tej nga Gjermania me 15.6% dhe Italia me 15.4%. Tregu i automjeteve në Shqipëri gjatë vitit 2025 është karakterizuar nga diversitet dhe rritje e qëndrueshme. Drejtoria e përgjithshme e shërbimeve të transportit rrugor bën të ditur se automjetet e regjistruara gjatë këtij viti vijnë nga disa prej shteteve më të fuqishme prodhuese në botë. Peshën kryesore në treg e mban Republika e Koresë, e cila kryeson me 21.4%, e ndjekur nga Gjermania me 15.6% dhe Italia me 15.4%. Ndërkohë, Kina zë 9.1% të tregut, Zvicra zë 8.4%, ndërsa Shtetet e Bashkuara të Amerikës 8%. Ky zhvillim dëshmon një treg në rritje që pasqyron zgjedhjet, nevojat dhe nivelin e zhvillimit të qytetarëve shqiptar. Paralelisht me këtë rritje, vjet re një orientim drejt automjeteve mijësore me mjedisen. Vit pas viti, flota e mjeteve në Shqipëri po bëhet gjithnjë e më green. Gjatë vitit 2025 janë regjistruar 6.187 automjete plotësisht elektrike, duke shënuar një rritje prej 98% krahasuar me vitin 2024. Ndërkohë, sipas të dhënave nga Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor, 44.4% e autoveturave me kilometër zero të regjistruar në periudhën janar-dhjetor 2025 janë all elektrik ose 65% më shumë krahasuar me vitin 2024. Shtimi i mjeteve elektrike në qarkullim konsiderohet një hap i rëndësishëm drejt uljes së ndotjes, kursimit të energjisë dhe ndërtimit të një sistemi transporti më të pastër, më të qëndrueshëm dhe më mijësor me mjedisin. Gjatë vitit 2025, Shqipëria ka rritur shkëmbime tregtare me vendet e rajonit me Serbinë si partnerin kryesor në drejtim të importeve dhe Kosovën si destinacionin më të madh të eksporteve. Shqipëria ka forcuar shkëmbime tregtare me vendet e rajonit gjatë vitit 2025 duke shënuar një rritje të konsiderueshme si në volum ashtu edhe në vlerë, megjithëse me diferenca të dukshme nga një vend në tjetrin. Serbia mbetet partneri më i madh tregtar rajonal në drejtim të importeve që arrin në 23.1 miliard lekë, ndërsa eksportet drejt këtij vendi kapin vlerën e 8.5 miliard lekëve. Krahasuar me një vit më parë, eksportet drejt Serbisë janë rritur me 3.4% në vlerë dhe 0.3% në volum, ndërsa importet shënojnë një rritje më të fortë prej 6.1% në vlerë dhe 8.8% në peshë, duke reflektuar një thellim të deficitit tregtar. Ndërkohë, Kosova spikat për nivelin e lartë të eksporteve shqiptare, të cilat arrin në 33.6 miliard lekë, ndjeshëm më shumë se importet prej 16.1 miliard lekësh. Megjithatë, të dhënat tregojnë një rënje vjetore të eksporteve në vlerë prej 8.6% pavarësisht rritjes në volum me 5.6%, çka sugjeron ulje të çmimeve ose zhvendosje drejt produkteve me vlerë më të ulët për njësi. Me Maqedoninë e Veriut vëmendje të rishtë kurrja e fortë e eksporteve në vlerë dhe pse në volum ata shënojnë një rritje modeste prej 0.7%. Importet nga ky vend nga ana tjetër janë rritur me 16.7% në vlerë,
por kanë rënë me 8% në pesh, një tregues i rritjes të çmimeve mesatare. Me Malin e Zi, eksportet janë rritur si në vlerë ashtu edhe në volum, ndërsa importet kanë shënuar një rritje të fortë në vlerë, por rënje në volum. Ndërkohë shkëmbimet tregtare me Bosnjë-Hercegovinën tregon një rritje qëndrueshme. Në terma vjetore, eksportet janë rritur me 13.1% në vlerë dhe 19.9% në volum, ndërsa importet shënojnë rritje edhe më të lartë, respektivisht 19% në vlerë dhe 21.2% në pesh. Në tërësi të dhënat tregojnë se rritja e tregtisë rajonale po mbështetet më shumë në volum se sa në vlerë, veçanërisht për eksportet shqiptare. Kjo nuk kupton presion mbi çmimet, konkurrencë më të fortë dhe nevojë për produkte me vlerë të shtuar. Sipas Balkan Barometer, shqiptarët shprehin shqetësime të konsiderueshme për rreziqet e internetit, veçanërisht krimet online dhe sigurinë e fëmijëve, ndërsa 6% druhen nga zëvendësimi i vendeve të punës nga AI. Interneti është ndëruar në një nga mjetet më të domosdoshme të jetës së përditshme, duke lehtësuar komunikimin, punën dhe aksesin në shërbime të ndryshme. Megjithatë, krahas përfitimeve të shumta ai mbart edhe rreziqe reale, të cilat përbëjnë burim shqetësimi për një pjesë të konsiderueshme të qytetarëve. Sipas anketës të Balkan Barometer, krimet në internet renditen ndër shqetësimet kryesore për shqiptarët. Konkretisht, 39% e të anketuarve shprehen të shqetësuar për vjedhjen e të dhënave personale, për informacionin e kartave të kreditit dhe forma të tjera të mashtrimit online. Vjedhja e të dhënave nga hakerat konsiderohet një problem global, nga i cili nuk ka shpëtuar as Shqipëria. Ndërkohë, shqetësimi më i madh lidhet me sigurinë dhe mirëqenien e fëmijëve në internet. Anketa tregon se 50% e të anketuarve e perceptojnë këtë si një rrezik shumë të konsiderueshëm, përqindje që është në të njëjtin nivel me mesataren rajonale dhe e njëjtë edhe me Malin e Zi. Një tjetër burim pa siguri mbeten pagesat online, të cilat shihen si problem nga 21% e të pyeturve. Po ashtu 13% e qytetarëve mendojnë se mungesa e aftësive digjitale për përdorimin e teknologjisë përbën një rrezik, pasi mund të çojë në gabime, mashtrime apo ekspozim të kërcënimeve të ndryshme. Në listën e shqetësimeve më të reja përfshihet edhe zëvendësimi i burimeve njerëzore. Ky fenomen perceptohet si rrezik nga 6% e të anketuarve, duke u pozicionuar pranë mesatares rajonale. Megjithatë, jo të gjithë qytetarët e shohin internetin si një mjedis të rrezikshëm. Në Shqipëri, 30% e të anketuarve deklarojnë se nuk janë të shqetësuar nga incidentet e mundshme online, duke e konsideruar përdorimin e internetit si relativisht të sigurt. Kosova dhe Shqipëria kryesojnë për siguri strategjike, ndërsa Serbia renditet e fundit në rajon. Indeksi thekson se sfida kryesore për Shqipërinë mbeten proceset demokratike dhe rreziqet ekonomike, pavarësisht progresit në siguri dhe integrim euroatlantik. Shqipëria renditet e 20 në botë për sa i përket kërcënimeve që i kanosen nga jashtë. Vendi është përmirësuar me 6 pozicione në krahasim me vitin 2024, që tregon një rritje të sigurisë dhe paqes. Sipas Normandy Index 2025 të përgatitur nga Shërbimi Kërkimor i Parlamentit Evropian, Kosova dhe më pas Shqipëria kryesojnë rajonin e Ballkanit për nivelin më të ulët të kërcënimeve strategjike ndaj paqes dhe demokracisë. Kosova renditet e 13 në botë dhe para në Ballkanin Perëndimor për siguri strategjike. Shteti Motër pozicionohet në mesin e 10% vendeve më të sigurta në botë. Direkt pas Shqipërisë vjen Mali i Zi, ndërsa Maqedonia e Veriut pozicionohet në vendin e 26. Nga ana tjetër, Serbia renditet e fundit në Ballkanin Perëndimor, që tregon një ulje të sigurisë dhe rritje të kërcënimeve që i kanosin këtij shteti. Që nga fundi i luftrave ballkanike në fillim të viteve 90, Shqipëria ka bërë përparim të rëndësishëm në reformat politike dhe ekonomike, saqë u bashkua NATO-s në prill 2009 dhe hapi bisedimet me Bashkimin Evropian për antarësim në mars 2020. Shqipëria është një shembull i qartë i tolerancës dhe diversitetit fetar, thot indeksi. Pavarësisht kësaj, vendi ende përballet me pengesa të konsiderueshme ekonomike dhe demokratike, si dhe sfida të lidhura me proceset demokratike. Rreziku më i madh vjen nga pikërisht proceset demokratike. Zgjedhjet parlamentare të Shqipërisë më 11 maj 2025 ishin konkurruese dhe të menaxhuara profesionalisht, por ato u zhvilluan në një mjedis shumë të polarizuar dhe garuesit nuk gëzuan një fushë loje të barabartë, theksohet në indeks. Krizat ekonomike shfaqen si rreziku i dytë më i madh, ndjekur nga brishtësia e shtetit, siguria kibernetike, ndryshimet klimatike dhe krimi. Industritë e çelikut dhe çimentos pritet të luajnë një rol kyç në nxitjen e ekonomisë së Bashkimit Evropian dhe parashikohet të kontribuojnë të paktën
20% në prodhimin total ekonomik të bllokut deri në vitin 2030. Në këtë mënyrë, Bashkimi Evropian dëshiron të ngjallë kapacitetin prodhues në të gjithë bllokun duke përmbysur një rënje të gjatë. Një propozim i Komisionit Evropian që synon riindustrializimin dhe dekarbonizimin e industrisë rënd të bllokut për të luftuar konkurrencën e ashpër nga Kina dhe Shtetet e Bashkuara është shtyrë për herë të dytë dhe tani duhet të paraqitet më 25 shkurt. Industritë e çelikut dhe çementos pritet të luajnë një rol kyç në nxitjen e ekonomisë së Bashkimit Evropian dhe parashikohet të kontribuojnë të paktën 20% në prodhimin total ekonomik të bllokut deri në vitin 2030. Ekzekutivi i Bashkimit Evropian dëshiron të ringjallë kapacitetin prodhues në të gjithë bllokun, duke përmbysur një rënje të gjatë që ka regjistruar pjesa bllokut në prodhimin industrial global, duke rënë nga 20.8% në vitin 2000 në 14.3% në vitin 2020, ndërsa procesi i përgjithshëm i riindustrializimit mund të rrisë çmimet. Bashkimi Evropian po jep përparësi forcimit të industrisë së saj dhe zvogëlimit të varësisë nga vende të tilla si Kina dhe Shtetet e Bashkuara. Disa analistë thonë se sfida e vërtetë qëndron në ndërtimin e zinxhirëve alternativ të furnizimit, duke vënë në dukje se industria europiane do të ketë nevojë për mbështetje financiare për të ruajtur nivelet e dëshiruara të prodhimit. Për të adresuar problemin, Komisioni synon të krijojë të ashtu quajtura tregje kryesore për të harmonizuar ofertën dhe kërkesën. Komisioni po shqyrton gjithashtu përfshirjen e industrive për te ndërtimit dhe infrastrukturës, përkatësisht atyre që përdorin materiale të prodhuara në Bashkimin Evropian, materiale me karbon të ulët ose të dyja. Vendimi për ta bërë këtë do të bazohet në atë se sa mbështeten dhe nxisin kërkesën për materiale që kërkojnë shumë energji, kur vendoset se cilat industri do të përfshihen. Komisioni do të marrë në konsideratë të rëndësinë e materialit që kërkon shumë energji në krahasim me vlerën totale të prodhimit të një industrie të caktuar. Ekzekutivi i Bashkimit Evropian do të vlerësojë gjithashtu se sa kërkesë për një material të caktuar krijon një industri, veçanërisht ndërsa ajo rritet. Gjithashtu në propozimin e Komisionit përfshin sugjerime për të mbështetur ndërtimin e centraleve bërthamor dhe prodhimin e elektrolizuesve të hidrogjenit për të prodhuar hidrogjen të pastër. Komisioni argumenton se sovraniteti afatgjatë i Bashkimit Evropian dhe qëndrueshmëria e sektorit varen nga elektrolizuesit e rinj që furnizohen me përbërësit e tyre kryesisht nga brenda bashkimit. Qindra miliona dollar që SBA-ja po grumbullon nga shitja e naftës së Venezuelës janë dërguar në Katar. Veprimi shihet si një rrugë indirekte që mund të përshpejtojë rrjedhjen e parave, por gjithashtu krijon dyshime mbi transparencën e fondeve. Qindra miliona dollar që SBA-ja po grumbullon nga shitja e naftës së Venezuelës janë dërguar në Katar. Veprimi shihet si një rrugë indirekte që mund të përshpejtojë rrjedhjen e parave, por gjithashtu krijon dyshime mbi transparencën e fondeve. Administrata Trump konfirmoi shitjen e parë të naftës venezueliane duke thënë se u mblodhen $500 milion. Fondet u dërguan në Katar në vend që të mbaheshin në bankat amerikane ose të dërgoheshin direkt në Venezuelë, sipas një ish-zyrtari të administratës. Bankat në Venezuelë kanë filluar të reklamojnë paratë e gatshme duke pretenduar se të ardhurat nga nafta kanë bërritur në vend. Presidenti Donald Trump është ankuar për Venezuelën se po vjedh asetet amerikane të naftës atje, por në kontradikt ka thënë se është e rëndësishme që të ardhurat të favorizojnë Venezuelën dhe të parandalojnë ndërhyrjen e shteteve aleate tek paratë që SBA-ja po gjeneron nga këto shitje. Katari ka shërbyer prej kohës si ndërmjetës midis Shteteve të Bashkuara dhe qeverisë venezueliane, madje edhe para arrestimit të presidentit Maduro nga SBA. Disa kritik të administratës Trump gjenden skeptik përpara ideologjisë së presidentit. Nuk ka asnjë bazë ligjore që një president të hapë një llogari jashtë vendit që ai e kontrollon, tha senatorja e SBA-s. Ky është pikërisht një veprim që do të frymëzohej nga një politikan i korruptuar, shton ajo. Numri i të punësuarve në Mbretërinë e Bashkuar ka rënë me 43.000 në dhjetor, krahasuar me muajin e kaluar, rënja më e madhe mujore që nga nëntori i vitit 2020. Papunësia arriti 1.8 milion dhe numri i vendeve të lira të punës ka rënë në mesatare përpara pandemisë. Numri të punësuarve në Mbretërinë e Bashkuar ka rënë, veçanërisht në dyqane, restorante, bare dhe hotele, duke reflektuar rënje punësimi, ndërsa pagat në sektorin privat u rritën me ritmin më të ngadalt në 5 vjet. Shifrat nga zyra për statistikat kombëtare treguan se numri punojësve në listat e pagave ra me 43.000 në dhjetor nga muaji i kaluar, rënja më e madhe mujore që nga nëntori i vitit 2020. Shkalla e papunësisë mbeti në nivelin më të lartë 4 vjeçar, prej 5.1% në 3 muaj deri në fund
fund të nëntorit, por kjo ishte në rritje 4.4% një vit më parë. Shkalla një mujore e nëntorit u rrit në 5.4% nga 5.1% në tetor, më e larta e përbashkët në më shumë se 5 vjet. Kancelaria Rachel Reeves është kritikuar për krijimin e pasigurisë për punëdhënësit, duke njoftuar 26 miliard pound masa për rritjen e taksave në një përpjekje për të ulur koston e jetesës dhe për të mbuluar një deficit në financat publike. Mendohet se kancelaria po finalizon një paketë mbështetje që do të përfshi ulje të tarifave të biznesit për baret, të cilat rrezikojnë të përballen me një rritje prej 76% mesatarisht gjatë 3 viteve të ardhshme. Rritja e të ardhurave të rregullta private, një tregues kryesor për Bankën e Anglisë, ram në 3.6% në 3 muajt deri në nëntor. Në nëntor u humbën 155.000 ditë pune për shkak të mosmarrëveshjeve të punës në të gjithë Britaninë, me më shumë se gjysmën e tyre të humbura në sektorin e shëndetësisë dhe punës sociale për shkak të grevave të mjekëve rezident në Angli. Tregu i punës është dobësuar ndjeshëm gjatë vitit të kaluar. Papunësia arriti 1.8 milion dhe numri i vendeve të lira të punës ka rënë nën mesatare para pandemisë. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më tepër informacione mund të klikoni në faqen tonë të internetit skantv.al, ku mund të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare e të tjerë. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe në rrjetet sociale si Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Faleminderit për vëmendjen, mirëpafshim.